Nisma thuje denoncoj skemin e zhvatjes së qytetarëve me gjobat e policëve të bashkisë së Tiranës. Sipas denoncimit, në një minutë në kryeqytet, vendosen mesatarisht dy gjoba për shkelje administrative. Kur Erjon Velia u bë kryetar i Tiranës, në vitin e parë mandatit mblodhi plot 1.6 milion euro nga gjobat e parkimeve. Në vitin e dytë 2.9 milion euro. Në vitin e tretë 3.9 milion euro. Dhe në fund të mandatit parë, në vitin 2019, në fillim të dytit plot 4 milion euro. Një shifër rekord për një vend si Yni. Skema e gjobvënjes nuk u ndalën as në pandemi, as në karantinë kur Tirana u mbyll për 3 muaj dhe u redukuan përdorimi makinave për shkak të punës nga shtëpia, pati një reduktim masiv. Në një deklaratë të mbajtur tek zyra kryebashkiakut Velia, përfaqësuesit e nismës thurje thanë se në vend të penalizimeve duhet të përdoret këshillimi. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti, policët e bashkisë Tiranës kanë vendosur 93.000 gjoba. Të ardhurat e tyre, nisma thurje sugjeroi të përdoren në shërbim të qytetarëve për transportin e fëmijëve në shkolla. Propozimi i parë është që nga paratë e mbledhura, nga gjobat e parkimeve, t'i kthehen prindërve. T'i kthehen prindërve si pagesë e parkimeve të tyre mujore. Dhe propozimi numër 2 është që të shpenzohen një pjesë e këtyre parave që mblidhen nga gjobat e parkimeve, të shpenzohen për shërbimin e transportit nëpër shkolla. Në këtë mënyrë prindërve u lehtësohet barra e transportit të fëmijëve dhe kanë një arsye më tepër për ta mbajtur makinën të parkuar dhe për mos ta nxjerrë dhe kështu zvoglohet dhe pak trafiku mbytës i Tiranës. Policët e bashkisë së Tiranës së fundmi kanë denoncuar për probleme me gjobat ku sipas tyre dy automjete janë penalizuar njëkohësisht. Sipas denoncimeve, punonjësit e policisë bashkiake piketojnë zonat me bllokë banimi të veçanta dhe me aksion duke vendosur gjoba për parkime gjatë natës.